Mungesa e shtyllave të tensionit të ulët dhe shtrirja e kablove të energjisë në vende që mund të preken nga të gjithë, madje dhe fëmijët, po rrezikon banorët e zonës së Ishkënetës në Durrës. Ato ngrihen deri në 1 metër nga toka, shumë pranë shtëpive të banimit. Nga ana e specialistëve të OSSH-s, jo vetëm nuk është ndërhyrë për rikonstruksionin e plotë të rrjetit dhe vendosjen e shtyllave, por nuk është ndërmarrë as për kujdesja më e vogël. Përgjatë gjithë shtyllave të improvisuara, mungon vendosja e tabelave, të cilat mund të paralajmërojnë rrezikun e mundshëm për jetën e banorëve. Këta të fundit shprehen të shqetësuar dhe deklarojnë se më shumë i trembën faktit se kablot mund të preken nga fëmijët, të cilët luajnë pranë tyre. Ata apelojnë të merren masa për shkak se rreziku nga këto kablo është i madh. Shumë problem. Edhe këtu nuk ka avu dorë njëri, qysh se ku na po bëjmë 5-6 vjetë të që ka mordhune, s'ka avu kush dorë elektrik. Vetëm vinë e shofin sahatin, se na pagum sahatin, edhe e vumë aty vetë, na thanë që ja u lidhim korentin, ku ta regulloni shtyllën. Na s'kena lek me bërë shtylla betoni. Edhe kështu me të nëshe. Në Shkopi, në tela, këtë tela të lidhën, kështu kena metë për korendë. Kanë ngellë në korendë, 2-3 veta këtu në lagjët tonë, jena në ku të këta elektrikut edhe asë i masë nuk ka marë. Me stilet e në mes të korendit është shumë e vështirë të jetosh, se është rrezikë vdekja. 100%, mi fjallë janë pa siguru, me s'kemi siguri i fëmije, kërkune. Ku të ngosh, nuk të ngjohë kush fjallën, ke për të folë kotë. Po diri sa s'ka shtylla, sa është investu, se diri sa këtë nxene, s'ka investim, se investimi shifet. Po t'ishtë investim, do këtë shtylla, do këtë kabin, do këtë i regull për tensionin. S'ka investime. Ne s'pun t'luajnë. Êshtë fri nga telat e korendit? Po. Se kemi frikë? Po mund bije, edhe mund nëzaj korendi, edhe janë t'lagur. Situata problematike është konstatuar dhe nga drejtues të qendrës komunitare Sot për të Ardhmen, të cilët pohojnë se si pasojë e mungesës e investimeve në rrjetin elektrik, po rrezikohet seriozisht jeta e banorve. Energjia elektrike është një problem, jo vetëm mungesa e saj, por edhe pjesa infrastrukturore e lidhjes energjisë elektrike. Kjo sigurisht ka ardhur nga mbipopullimi i zonës dhe nga mungesa e planifikimit urban. Peticionet të shumta në institucionet vendore përveç banorve janë dërguar dhe nga qendra, e cila ka në fokusin e saj problemet e komunitetit, por deri tani nuk është marrë asnjë përgjigje pozitive. Kemi patur lidhje të herpashershme dhe me kompaninë ČEZ për ta përçuar si problematik. Ne mundohemi t'ja sjellim sa më shumë si problematik në mënyrë që ta kenë në vëmendje dhe shpresojmë shumë që ta marrin parasysh sa më shpejt zërin tonë. Këto kablo dhe shtylla të improvizuara u vendosën në vitin 1997 nga vetë banorët për të furnizuar shtëpitë tyre me energji. 16 vite më vonë, ato kanë mbetur në të njëjtën formë, siç u improvizuan nga banorët e zonës.